Sot ka qenë një ditë e veçantë në Parlamentin Evropian, me që është themeluar grupi miqësisë në mes të Parlamentit Evropian dhe Kosovës, që do të jetë një platformë mirë e mbështetjes së Kosovës në agjendën evropiane, ndërsa kam pas mundësi po ashtu të raportoj për zhvillimet Kosovë pranë Komisionit për Politikë të Jashtme dhe të kërkoj mbështetjen e shumë deputetëve të Parlamentit Evropian për liberalizimin e vizave. Well, this was the launching of the European Parliament Kosovo Friendship Group, which is an important means to have informal debates and meetings with people like Minister Enver Hoxha, with the chair of the European Committee in the Assembly, the chair of the Foreign Affairs Committee in the Assembly, and about different topics, things that we can talk in a more informal way and not in the official settings. Është një moment I rëndësishëm edhe për Kosovën, duke konsideru grupin e miqësisë të Parlamentit Evropian me Kosovën. Është një mundësi e jashtëzakonshme për Kosovën, që të shkëmbejmë përvoja dhe të takohemi dhe të intensifikojmë takimet tona të përbashkëta. Dita sot më ka qenë shumë e veçantë se kemi krijuar një grup të miqësisë të brenda Parlamentit Evropian. Duke pas parasysh që Parlamenti Evropian është përcaktues për të tashmën dhe të ardhmen e këtij vendi dhe kuadër shumë të angazhimeve që I kanë eurodeputetët, krijimi I grupit miqësisë është një ngjarje shumë e veçantë dhe shumë e rëndësishme për ne si Kosovë.